Janë rreth 100 subjektet e inspektuara në pjesën e Bregdetit, nga Curilat deri në Golem, ku strukturat e hetimit tatimor kanë gjetur konstatime, sidomos në hotelet e mëdha me 4 yje, për të cilat në disa raste janë vendosur edhe shirita si pasojë shkeljeve të përsëritura. Gjithashtu janë evidentuar edhe gjetje për herë të parë, për të cilat është ndërgjegjësuar biznesi me qëllim rritjen e përmbushjes vullnetare. Në konstatimet e bllokimeve për kupon tatimor, për mos deklarim të çmimit real të dhomës së hotelit, mos publikimin e çmimeve, sidomos në hotele me 4 yje, duhet të kuptojmë drejt që Qeveria Shqiptare ka bërë goxha përpjekje për të stimuluar turizmin, ka ulur të vëshëm për këto hotele, për këtë grup hotelesh, të cilat sigurisht ftojnë çdo ditë nëpërmjet shërbimit të tyre grupe turistësh si nga Shqipëria ashtu edhe nga vende tjera. Por nuk mund të kërkojnë në vijim të përfitojnë edhe në aspekt të paligjshmërisë. Kështu që ju lutem, përfitoni sa më shumë nga benefiti. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i tatimeve Ervin Hoxha nënvizoi se në vijën bregdetare Curila Golem dhe Ana Siltas janë planifikuar të gjitha grupet e inspektimit në terren. 8 grupe të cilat operojnë në këtë zonë, kryesisht në kontrollin e hoteleve me kapacitete shumë të larta. Fatkeqësisht kemi konstatuar dhe hotele të cilat nuk presin kupon, sot jemi detyruar në 3 subjekte me një xhiro të konsiderueshme dhe me kapacitete shumë të mëdha dhomash të bllokojmë me shirita përsëri hotelet. Struktura e hetimit tatimor do të vazhdojnë inspektimet, ndërsa i bëjnë thirrje të gjithë subjekteve të këtyre niveleve që të vetë korrigjohen, të ndërgjegjësohen me qëllim rritjen e të ardhurave dhe reduktimin e informalitetit.